Fuqi t'jep Allahu Teala. Kur bën teube, kur je mirë me Zotin, s'je i dobët, je i fuqishëm. Edhe smujet t'i largon, edhe fuqitë ta shton. E jo i plogësht. Pi cigare ma se po kolli vallah se di s'jam mirë. Po koll, se u mytë të të thot doktorat mos pi. Pi raki valla e kom lënë hoxhë raki. Kush tha doktori më ka thonë se më ka shku veshkët më ka shku. Po doktori të ka thonë ty se ti për Allah kurrë s'e kishe lënë. Se ka thonë ta shton fuqi mbi fuqi teubeja. T'jep kuvet, sikur që ju dha sahabëve të pejgamberit alejhi selam, kur u kthyen te Allahu Teala, Allah ju dha fuqi dhe i shkatrun perandorinë persiane dhe perandorinë bizantine. Ishin të dobët, s'ishin perandoritë të interesume me shku hiç në tokë tyne. Këta shkun dhe i çlirun tokat dhe banën që ezani m'u thirr në tokat të cilat ishin të pushtume prej prej bizantinëve dhe prej persianëve mushrikë.